E tani është kohati për kushtohemi temës së ditës. Ju kam lajmëruar që në mëngjes do të flasim për një vajzë shumë të suksesshme të re, të cilën e ka sjellur profesoresha e saj për ta prezantuar. Kemi bërë një traditë në fakt të këtill, ju e dini se sjellim të rinj të suksesshëm dhe sigurisht që krenohemi me rinin ton, me të ardhmen ton, të cilët edhe si janë premtues. Kësaj radhe do flasim për vajzën, autoren, shkrimtaren Eliza Iliazi. I kam në dorë dy botimet e saj, në mosh duke shumë e re, nuk e pyeta sa vjeç është, po është vajza shumë e re dhe për këtë shkak sigurisht që profesoresha pikneten e Simi, por dhe kryetarja e organizatës shkrimtarëve ONU Behare Neziri, që ju lajmërova që në mëngjes, është shumë krenare dhe kultivojnë, motivojnë dëshirën e saj për të vazhduar me shkrime. Eliza ka botuar tani librin e dytë. Libri i parë është Lulja e Rinis dhe ky i dyti që është botuar së fundmi është Çelsi i Lumturisë. Dhe kaq më shtë re, të dëgjojmë Elizën, ndoshta ka gjetur Çelsin e Lumturisë. I mirëpresim tani vajzat me shumë kënaqësi. Profesoreshën, zonjën Piknete Nesimi, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi dhe përshëndetje të gjithëve. Faleminderit shumë që erdhët sot. Ishtë kënaqësi të jemi pjesë e këtij emisioni. Faleminderit. Dhe njëkohësisht të prezantojmë nxënësit, e veçanërisht Elisën dhe shumë Elisa tjera që na vinë mbrapa. Kënaqësi është. Dhe urojmë të jemi shumë Elisa tjera të kemi, mirë po... Me punën tuaj, besoj. Me punën dhe me punën tonë dhe me kultivimin e këtyne të shofim sa t'ja dalim dhe sa dhe t'ja arrim qëllimit që duhet t'a mbrim ne. Po po, mirë po, është shumë inspiruese. Mirë për njerë është kënaqësi dhe nderë që jemi këtu. Faleminderit shumë. Veçanërisht i paraqesim këta poetët e rinjë. Faleminderit shumë, ne u çdo herë ka pasur këtë mision të paraqes poetët e rinj dhe të motivoj dhe të publikoj shkrimet e tyre. Kënaqësi çdo herë që ju dëgjojmë dhe të ndajmë bashkë përvojat dhe vajzën, yllin ton. Faleminderit dhe shumë faleminderit për ftesën. Shumë kënaqësi të jem këtu midis jush. Faleminderit shumë. Uroj që të jeni zgjuar bukur sot. Dita është përplot me diell, inspiruese. E të shohim edhe biseda. Shpresojmë, urojmë që të na shkojë mbar. Me cilën të fillojmë, vajza? Fillojmë me autoren? Pa tjetër. Të fillojmë me autoren, pa tjetër. Elisa, ke publikuar, si që thash, Çelsin e Lumturisë, botimin tënd të dytë. Ti je shumë e re, besoj nuk të pengon të të pyesim për moshën. Jo, jo? Unë jam vetëm 16 vjeç. Zemra. Po, tash të fund mi është botimi i dytë i librit tim, Çelsi i Lumturisë. Këtu kam dashur të shpreh, do me thënë, nuk e kam marrë inspirimin nga vetja ime, por e kam marrë inspirimin nga të tjerët, nga njerëzit që ata ja kanë menduar më të keqen vetës të tyre dhe nuk kanë arritur t'ja dalin në banë. Por unë mendoj se pas çdo gabimi, pas çdo sakrifice, njeriu mund të vazhdoj të jetoj, pavarësisht se atë çfarë e pengon. Jeta ka sfida, e dim këtë të gjithë, dhe unë mendoj se pas çdo gjoje, njeriu duhet të ringritet, të fal dashuri, të fal lumturi, dhe të vazhdoj për para të punoj si që ka punuar që nga fillimi, të rilind sërish të themi. O, sa e bukur dhe fillon me poezinë e parë që quhet A nuk jam një grua. Shumë e pjekur, Elisa, për 16 vjeç dhe shumë e vendosur që jeta ka rënje ngritje dhe teorinë që e the, në fakt, vlen për gjitha moshat, shumë mirë që ke kuptuar kaq herët. Po, faleminderit. Shumë mirë, uroj që të kesh një jetë sa më të bukur dhe sa më të suksesshme. Do vazhdojmë sigurisht të flasim për poezit, po tani do shohim se si profesoresha Fiknete Nesimi ka motivuar Elisën, por jo vetëm, cili është roli i profesorve në këtë rrugëtim nga mosha kaq e hershme për të shkruar, cili është kontributi i profesorëve në këtë sferë. Edhe pse vim nga një shkollë profesionale, domethënë komunale, është shkollë ekonomike, nuk ka të bëjë me anën e letërsisë aq sa kanë shkollat tjera, për shembull gjimnazet, shkollat profesionale që janë për drejtime të ndryshme letrare, na jemi drejtim ekonomik. Mirë po, prej në fillim, kur erdhi Elisa si viti parë që ishte nxënëse, vinte nga një vend rural, mirë po, interesimi për fjallën e bukur ekzistonte. Sa herë që spjegonim dhe analizonim poezi, Elisa gjithmonë u mundon të arrije ta thot atë që është tamam që i duhet ta thot. Kishte një lloj dallimi prej nxënësve tjerë. E vërejtë më njerë? Unë për vete po. E vërejta, mirë po, se do arrije deri të krijimi i poezive, nuk e mendova këtë. Sepse e kisha atë bindjen se ishte vendi rural, nuk besoja se do arrije qëllimi asaj që duhej. Natyra shumë inspiruese, profesoresh. Mirë po, në brenda vitit,
filloj të më sjell nga një poezi për lektorim. Filloj e dyta, e treta dhe kështu me radh. Ka fundi mu, atëherë mu kujtoa se Nalu thash, po kjo kishe bërë shumë poezi, ku i ka tjerët? Se i shifshat që mi që ndërgonte në telefon, numër i madh i poezive ishte. Do të thonë në fillim të shkolës së mesme, po, që i vjen diku 14 vjeç. Po, shtatorin e vitit të parë kur ishte. Shtatori i vitit të parë. Probleme me shkronjën ë me këta ekzistonin. Po sigurisht, s'ka problem. Mirë po, e thelbi i poezisë ekziston. Ekzistonte. Kishte mesazh, veçanërisht poezia moderne që e kërkonte mesazhin e poezisë, të jetë poezia jo e gjatë lirike, po në fakt të jetë një poezi e shkurtër, po me mesazh. Po të ketë një mesazh të vetit. Ja e arriti. Brenda në korik më zgaboj të vitit të kaluar, Elisa më lajmëron thotë të bëj promovimin e librit parë. Në fillim u habita, pastaj u gëzova shumë. Ishin di ndjenja të njëjta që u bë promovimi i librit parë edhe kështu i kishit lexuar gjitha poezitë? Po, gjitha, gjitha. Për Bajce? Po, gjitha i kishit lexuar. Dhe i kishit aprovuar? Po, po, krejt ishin. Që këto janë për të botuar? Po, pastaj puna e librit vazhdon edhe në duar, në shtresa tjera të duarve. Po, mirë po, pjesën kryesore e kisha në dorë. Sa e bukur. Edhe mendova se ishte një shtytje plus që i tregum se duhet edhe të shoqatën, mos harojmë, ta falenderojmë shumë që i kanë ndihmuar shoqata Union, edhe ato kanë qenë një shtytje e parë që e i dha një rrugë të hapur, se nuk është të lehtë dikush nga gjeneratat e reja të ketë dikën që ti thotë, hë, ke ku të mbështetesh. Urdhëro, shfaqu, shkruaj, ke ku të mbështetesh, ne do të publikojmë. Qëllimi i çdo të riut është të ketë një mur ku të vënd shpinën. E vërtet. Jo vetëm se ti nuk mundesh, ti se ne bëjsh, ti mare, ti ajo, jo. Këto kanë një mur thjesht. Jo vetëm të profesor të gjuhës Shqipe, mirë po edhe të profesor të tjerve të nasë i shkollë, unë ndimojnë shumë. Në këtë aspekt i kanë shumë. Më vjen shumë mirë, unë e kam marrë pjesë të disa aktivitetet të shëqatës ONU-m dhe kam parë se në fakt shtytja që i bëjnë të rive dhe hapsirën që uajapin të rinjve është e jashtëzakonshme dhe jo vetëm Elisa, por shumë shkrimtarë të ri kanë ku të prezantohen përpara publikut, që është me të vërtetë një start dinjitoz, një start shumë i bukur. Po vjen shumë mirë që kemi një organizacion ONU-mi. Jeni pjesë dhe ju profesoresh? Patjetër. Antare? Deri tash nuk jeni vetë. Nuk jeni vetë, më po tash jo, je tash jam. Tash jeni? Deri tash e kum pasat mendimin se duhet të jesh vetëm profesor, mos jesh me sende të tjera. Okej. Ja vlejte të merresh edhe me diçka tjetër, se ishte pjesë e letërsisë edhe kur e pam se aty ka me të vërtet diçka që plus profesioni, pa tjetër, po. Ishte diçka shumë knaqësi, shumë e rëndësishme, shumë frytëdhënëse, shumë, nuk di si ta them, ishte diçka një derë e re e hapur, për të cilën shumë pak mund t'ja arrin të kyqen aty, mirë po edhe dëshira dhe vullneti janë pika kyqen në të cilën duhet të bazohesh ku të nisesh. Pa tjetër, është ambient i mirë pasi edhe bashkëpunohet me autorët të Kosovës, të Shqipërisë, sidomos ne shqiptarët, bashkëpunojmë ndërmjet, por dhe me të huaj, kështu që autorët e ri mund të dëgjojnë krijimtari të ndryshme dhe të inspirohen. Organizata si ONU, pa tjetër që duhet të egzistojnë, bile është pak një, po, që qërë që e kemi. Po, më mirë, pak se hiq. E vërtet, e vërtet. Do këtë e përsërit e Elisa, e shoh që në librin e parë, që është Lulja e Rinis, ke shkruar për nënën, ke shkruar pak më... Si të themi, më butë, më si fëmijë. Pak më me dhimbje. A, më me dhimbje. Po. Jo, shumë herë jemi të lumtur. Për njëherë jemi edhe të palumtur. Nuk mund të jemi të keqë doherë mjallë, do këtë të dhe ba. Edhe këtë libër nuk deshta ta japë si negativitet të të rritë, por deshta thjesht të japë se mërzia nuk vjen vetëm nga dikush një mashkull, për të themë. Mërzia vjen edhe nga familja, por më mirë të vi, sepse kur mërzit e shti nga familja, ti e kuptonë se ato kritika që të vinë nga familja, ato vinë vetëm nga dashuria që kam për ty. Edhe unë e kam shkruajtur si, kam qenë e vogël, nëna ime ka ndruar jetë në moshën 6 vjeçare, e kam shkruajtur këtë libër, t'ja kushtoj asaj, si dhe librin e dytë, por si të tem, ajo mungesë, ajo ndjenja që nuk e kam pasur asnjëherë
më ka munguar shumë. Këtë trebuitë vërtetë. Më mendja. Po, edhe ajo ishte që më inspiron të fillim, se poezia e parë ka qenë Aje ti, poezia ime e parë që është postuar në faqet nënës. Po, pastaj ka qenë edhe kjo e nënës, që e kam pëlqyer jashtëzakonisht shumë, bilat herë kisha pasur disa raste që shumicave nuk i kishin nënat, dhe më thoshin shumë bukur, më inspiroshin të vazhdoj për para dhe të mos ndaloj. A janë këto emocione të forta, si për shembull humbja e një familjare të afërt, inspirim për të shkruar më vonë? E dim që është shumë e dhimbshme, por emocionet si dhimbja, si gëzimi, të shtynë përpara sa i përket poezisë. Sigurisht, sepse dikush kur të thotë do ta bësh krenare nënën tënde me atë që e bën ti, domethënë me suksesin që arrin ti, është shumë bukur të vazhdosh të bësh diçka për një familjar që nuk është më, sepse ai të shikon, e din dhe krenohet me ty. Po, normal, krenohet me ty. Më lejon të lexoj poezinë kur jemi te nëna? Sigurisht, sigurisht, patjetër. Në librin e parë të botuar të Elisës, në paqen e parë, sigurisht para pas parathonjes, është poezia nënës. Nga ku është edhe inspirimi në fakt, siç e dëgjuam Elisën, do e lexojmë tani poezinë. Poezinë e parë ja kushtova nënës, sa ajo ka qarë. Letrën e parë ja kushtova nënës, sa ajo më ka rritur për stëmbar. Notat e para ja kushtova nënës, sa ajo më ka larë. Këngën e parë ja kushtoj nënës, sa ajo më mësoj nga klasa e parë. Për qafimet e para ja kushtova nënës, sa ajo asnjëherë nga gjiri i saj s'më ka ndarë. Dashurinë e parë ja kushtova nënës, se është njeriu i paparë. Jetën time ja kushtova nënës, sa jo është shpirti pandar. Shumë e bukur. Faleminderit shumë. Më emocionove. Shumë e bukur. Më vjen shumë mirë që nga emocioni kaq i fortë dhe nga një fat ndoshta të prerë, ti ke nxjerrur më të mirën, ke nxjerrur lulën e rinis. Po. Shumë bukur, shumë e bukur. Pastaj këtu ke filluar të vuajsh, ë? Këtu ke filluar të vuash për dikën. Jo, nuk është pikërisht për dikën, por kam dashur të supozoj vajzat e reja që vuajnë për dikën. Vetëm se kam gabuar, kam vendu veten time aty. Jo, nuk e gabuar. Ke marrë shembullin, shembullin, po, më letësh, të flasësh në veten tënde, në rast të parë, pastaj për të tjerët. Por e kam shkruar atë poezinë, në fakt kam pas një pëlqim për dikë atëherë, edhe diku si më kre. Si tinejxhere, normalisht, normal. Shkolla e mesme, e lumtur shumë. E mbaj mend, e mbaj mend të di. Edhe vazhdova ta shkruaj këtë poezi dhe kjo ishte poezia e parë që e kam bërë. Domethënë edhe profesoresha që ja kam treguar, kjo ka qenë poezia e parë dhe kur më tha se shumë e bukur, jo më shtyo akoma më shumë të vazhdoj të shkruaj e të shkruaj. Edhe nga ajo ditë vazhdova dhe nuk u ndala më asnjëherë. Nga ajo ditë. Shumë e bukur, shumë. Edhe të gjitha temat që shfletoi janë njëra pas tjetër shumë domethënëse dhe mendoj se i ke përfshirë në fakt edhe ndjenjat e një adoleshenti, sepse pastaj vazhdon pas vuajtjes për dashurinë, ai e ti, vazhdon me ankthin dhe nuk e ka te kaluar edhe prindin tjetër me babin. Po, shumë e bukur. Është pika ime e dobët. Është sigurisht. Po, babi sepse kur nuk e ke nënën ose një ndonjë pjesëtar të familjes, me ndonjërin do të hapesh patjetër. Me babin kam qenë shumë e hapur, çdo problem, çdo lumturi. Ndoshta edhe kam gabuar diku, po për këtë i kërkoj falje çdo herë. Por jam ajo që domethënë nuk mund bëj asgjë pa babin. Jo se kam dëshirë shembull të arrij deri diku, të arrij majat, edhe pse pak deri diku nuk i kupton disa gjëra normal. S'ka problem, s'ka problem, do t'ja tregojmë po, sigurisht. Edhe vetëm se ajo është pika ime e dobët. Patjetër. Me thon dikush diçka. Edhe nëse është keq, nëse bën diçka, ai sërish për mua shumë i mirë. Oh, zemra ime, sigurisht, sigurisht ke bërë një lidhje të më të ngushtë. Dhe pastaj ke folur edhe për një gjë shumë të rëndësishme që është bullizmi. Po. Që ende është plaga ynë e vuajtjes dhe sa vjen e rritet dhe se cila dhuna ndaj grave, se cila tem ma e bukur se tjetra. Profesoresh, a janë nxënësit kaq mendi hapur të gjithë që i keni unë në klasë? Nxënësit kaq të zhvilluar? Ja, shkolla si shkollë nuk e ka një kualitet të dobët. Janë nxënës të zgjedhur. Tash, nuk themi krejt të zgjedhur, mirë po gjejsh të zgjedhur shumicët. Pam parësisht në qëfar drejtimi. Drejtimi ekonomik ka zgjedhur është i aftë, në drejtim juridik është i aftë, mirë po edhe në lëmin e letërsis nuk janë të dopë. Pas e lisës kemi edhe një nxënës tjetër që e ka gati librin tjetër.
Mirë po e disa tash hecën veç para dhe i kam motivu të tjerët. Mirë po, nxënësit janë të mirë. Njëkohësisht edhe profesorët, edhe kolektivi, do më thonë edhe baza, drejtorët, student janë. A mendoni edhe... se kam bërë mjaftueshëm, sepse ka një polemik dhe sigurisht do herë do flitet për kritika, për të bërë më të mirë në të ardhmen. Arsimtarët, profesorët, mësuesit janë, besoj, Chelsea. I asaj se çfarë do bëhen nesër të rinjt. A kanë kontribuar mjaftueshëm profesorët shqiptar, pa marrë parasysh a është në letërsi ose në sfera të tjera, për të ardhmen tonë, për rinin? Unë mendoj se pesha e qiellit dhe pesha e mësuesit nuk maten dot. Më bukur. Ajo është thënie që gjithmonë e themi dhe do ta themi. Më bukur. Prej në fillim, nxënësi përgjithësi dallohet në lëmin se ku do shkoj. Unë mendoj se çdo arsimtar dhe çdo mësues e ka obligim që ta caktoj. Për shembull, nëse Elisës i ka shku letërsia, matematika, shkenca tjera nuk shkojnë. Do mundohet ta bëje me çdo kusht, se nxënësive si zakonisht ju duhet pesha. Ai nuk shkon nxënësi se un ku du, për shembull, ku jam e aftë. Ati i duhet një pesë. Vlerësimi, ma kjo është negative. E, ajo është më negativja se nuk mund gjithë kush tjetë i gjithonsh. Ti kesh gjitha pesa. Gjitha zhëndrët edhe gjitha drejtimet edhe gjitha lëndët nuk janë të barabarta. E vashtu. Dhe nuk janë po, pjesa e forte. Mirë po, qëllimi dhe ndoshta ndikimi edhe i familjes se o pesë, o s'ka. Ashtu është e ne. Ndryshon. Mirë po, deri sa të bindemi ne si shoqëri, se nëse të shkon diçka, çoje deri në fund, mos kthe në drejtime tjera. Ne pak da kemi vështirë. Edhe na si mësum dhënës, po njëkohësisht nxosi pak barën më të rënd. Sepse, na, unë për vete, e shofë se ku mund të arrije një nxënës. Derisa ai ka nota shumë të shkëlqyera në lëndët ekonomike, letërsia pak është drejtim që duhet ta kesh pak edhe të lindur. Ta ndjejsh atë që e flasish, jo ta shkruajsh me numër. Se nuk është rim dhe me këto rregulla. Nuk është numër. Matematika nuk është numër. Apo nuk është letërsia, apo nuk formula, apo të bazohet në formulë. Gramatika ndryshon pak. Si është gjithmonë ju kum thon zotëve, gramatika është matematikë. Rregullat mbi zotëroj. Ka definicione, ka rregulla, ka sen. Mirë po, letërsi, fjala e hapur, vargu i lirë, shprehja që e ndjen brenda, nuk është ajo që ti duhet t'ja vish një barierë. A ti shkruaj sa të duash. Na, në plan program që na dorëzon Ministria, kemi edhe hapsira për temat lira, kemi hapsira për ese, për hartime, kështu që këto nxënësive të cilët janë në lëmi të letërsisë, këta e shprehin automatikisht vete. Pa ja caktu, për shembull, në ese me fjalë të caktuar. Shkruaj sa të duash. Bahu vetëm elementit të esejs. Pyrjen, brendin dhe përfundim. Se si do e bësh stilin, si do të shkruash në brendin, si do ta fillosh dhe si do ta përfundosh, ajo do të shprehe brendia jote. Nëse nuk e ndjesh se në shkrysh. E vërtet, e vërtet. Shumë e vërtet. Nëse nuk e ndjesh se shkrysh do. Është art. Është art. Tjesht nga vetë fjala art. Pa tjetër. Si, cili është roli juaj në fakt si profesoresh për të inspiruar ose për profesorët të tjerë? Tham që profesorët kanë një mision fisnik, sepse pesha e profesorit dhe e qelit nuk maten? Nuk maten do. Kështu ishte. Por, te ne ka një problem të vockël që këtë që përmendët ju. Profesorët tentojnë, mundohen deri në fund të përmbushin ato obligime të përditshme, por nuk vënë re që të orientojnë fëmijët aty ku e kanë vendin ose aty ku e kanë prirjen. Çfarë këshilla që jepni profesorëve të tjerë që të mund të nxjerrin Elisa të ardhshëm? Si ti vrejnë, si ti, sepse besoj që nuk është vetëm në shkollën e mesme, duhet ende më herët. Nga shkolla fillore duhet vërejt. Desha të mitë. Ta them se problemi nuk është të shkollë. Problemi është dikund më lartë. Okej. Problemi është më lartë se prej në fillore, baza e të fillores, unë mendoj se duhet të jetë të orientosh këtë shkollë. Për shembul,
nëse ai ka një zanat, mos e shkon shkolla profesionale. Ose shkollë, gjimnazi. Si vërehet prirja e një fëmijut në shkollë? Është e lehtë ose është shumë e vështirë për një profesor? Do të kesh prirje ekstra? Ka një herë ka maskim. Për shkak se e thash edhe më herët i duhet pesa. Kuptoj? Ka një herë. Mirë po, mbrenda kohës, çdo kush e gjen veten e vet. Kur je gjatë kohë me një klasë, pa tjetër që do ta vresh. E vresh. Mirë po, problemi është prej fillimi. Prej fillimi. Çfarë këshilla ju jepni profesorëve, si t'i qasen fëmijëve? Po unë mendoj se misioni i tyre është i ditun. Ata veç e din misionin e vetë. Çdo profesor mundohet që ta zbuloj nga hiqi, diçka që dale nga aq. Mirë po, mesajji është që jo gjithmonë nxosi duhet të ketë pesë. Okej, okay, lëreni jo la hat, vëreni me vëmendje. Atë që ai don. Jo ato që zdo. Pastaj me ligjet që erdhen me shkollën, me regjistrimet e obligueshme, në shkollë të mesme, është diçka dikund u mor si pozitive, për shkak se nxënësit nuk mbetën të pashkolluar. Mbetën të pashkolluar në vendet rurale, thratë. Qartë. Këtyre ju ndihmoj që të vinë edhe në shkollë. Por dikund dështoj. E kuptoj. Dështoj sepse edhe ai që nuk don të shkollohej në arsim të mesëm, po të shkoj në një profil krejt tjetër, ai ke u obliguar që të vitë. Do më thonë një sistemi plasaritur vende-vende. Mendoj se dikush më... E kemi komentuar të edhe me profesor tjerë. Më permanenti këta i fusha, kësaj lëmije duhet që të flasë më tepër në këtë drejtim, na si misioner të kësaj lëmije, të këti profesioni, e kemi obligim të gjejmë Elisa dhe shumë Elisa tjera. Apo të gjejmë jurist dhe shumë jurist tjerë. Të gjejmë ekonomist tjerë, mjek atë që... E ka prirje se cili fëmijë. E ka prirje çdo kush. Do të thonë të vërejmë më shumë, jo vetëm të kërkojmë, i ke bërë detyrat e shtëpisë, ke marrë 5 shenjë, e mësove lëndën e kështu. Të vërejmë prirjen e vërtetë të fëmisë. Por që të mund të kanalizohemi, sepse sot nga e gjithë kjo që ndodhë në arsim, pastaj kemi deficit të disa profesioneve sot. Mund të flasim lirisht edhe për të temë se disa profesione në Maqedoni, sidomos ato të zanateve dhe profesioneve më profesionale, të kanalizuara diku, mungojnë sepse shumica regjistrohen në juridik, në administratë, në kështu, edhe bëhemi gjithë avokat, gjithë administrator, gjithë ekonomist, e në fund nuk kemi një mekanik, ose një, nuk e di, mjek, ose motor medicinale, të sferave të tjera, ka mungesë të stafit në, sidomos të profesionale. Mirë po, na si shkollë, kemi fatin që e kemi edhe një drejtoresh shumë të mirë, për shka që arsyet ndryshme sot, më dha drejtën për të vazhduar unë të prezentoj, është një drejtoresh që e përshëndesim shumë Mirjeta Iljazin, në të cilën çdo kush e gjen vete. Edhe çdo kujt i ndihmon. Bilet e libri i dytë, që e patëm promovimin e librit të dytë të Elisës, në një kosisht e lidhëm me ditën botërore të librit, me 24 prillit, ishte shtytja e parë që na tha ta lidhim me ditën botërore, se promovimin u mundëm na ta bëjmë edhe dikun tjetër, edhe një ditë tjetër. Jo fiks në atë ditë. Kjo ka shumë domethënie. Mirë po, ajo insistoi që të jetë me 24 prill, edhe pse bitë dita e shtun e diell, në fakt ne e bëm të hënën, më një herë pas festave të Bajramit, ishin 3 ditë pushim, ishte pak problem si gja fillojmë. Ashtu. Mirë po, ja dolëm me ndihmën asaj shumë. Edhe gjithmonë përpret në zosit në këtë formë që çka ka të pregatitur, jo jashtë shkollës, do me thonë, jo pa ndihmën askujt, po krejt me ndihmën atyne që na duhet ti tregojmë se jemi për shembull për ato, jo ato për ne. Shumë e bukur, shumë e vjen mirë që edhe drejtoresha është grua. Po, është një grua, bile modeli gruas. Shumë e bukur, unë shumë jam e lumtur kur shoh se sidomos në kombin tonë shqiptar, gratë janë më të suksesshme. Elisa, do flasim për botimin e dytë, pra, në ditën e poezisë, tani, për para
as disa ditë nuk ka, që është promovuar libri i dytë Qelsi i lumturisë. Si ishte dita, si undjeve ti, si personi me më shumë të vëmendje? Më tepër isha e lumtur sepse ishte dita ndërkombëtare e librit, sepse çdo herë kam lexuar libra dhe çdo herë do vazhdoj të lexoj, sepse unë kur lexoj libra hyn atë botën time, domethënë imagjinatën time si Liza në botën e çuditërave, të themi. Pa shkëmbrit. Po, por libri i dytë më ka dhënë më tepër forcë dhe të ringritem përsëri, sepse ashtu është. Për fort dhe të ringritësh përsëri pavarësisht se çfarë të sfidon në jetë, por unë ndjeva shumë bukur sepse edhe profesoresha më inspiroi tepër, edhe drejtoresha e shkollës të flas për një nxënës është vërtet e mahnitshme dhe unë shumë e falenderoj atë që ishte. Sukseset e drejtoreshës njihen pas sukseseve të tua. Prandaj ajo e din ajo. Nuk e bën kot. Po, shumë mirë dhe jam shumë e falendëruar ndaj. Patjetër. Por nga libri i parë, nuk më dha edhe atë shumë të vazhdoj. Vullnet. Arsyeja se kishte disa qani kur lexoni një poezi, disa u mërzitë. Ja, ishin të dhimbshme. Edhe lutet edhe buzëqeshja janë emocione shumë të forta. Po, po, sigurisht. Edhe unë thash, ah, çfarë bëra tash, pse i detyroj të qani. Por unë çdo herë jam edhe shumë solidarive, u jap shumë solidaritet njerëzve. Pavarësisht se çfarë ka bën, qoftë do më tregoj një diçka që ka bën shumë gabimin më të madh në jetë. Çdo herë ka një mundësi për të filluar nga e para. Vetëm të rinjve do u thosha, sepse të rinjt janë më tepër në atë pikën që mendojnë shumë pak. Unë e shikoj edhe nga vetja ime, se edhe unë nuk jam një vajzë shumë e madhe, por të them pak më e pjekur se të tjerët do e thoja, sepse kur kalon njeriu sfida në jetë, kupton më tepër. Kur bën gabime, ajo kupton edhe më shumë, por të kuptosh gabimet nga të tjerët është që të mësosh më shumë. Atëherë është mjeshtria. Eh. Po, njerëzit nuk e kanë shumë qejf të kuptojnë gabimet nga të tjerët, sepse kanë qejf të digjen vet. Po, sigurisht ti vjen zjarri në kokën e vet. Dhe tu them se më pak, më gjatë mendoni dhe më shumë punoni me veten tuaj, sepse tash është bërë monoton. Çfarë thot tjetri, çfarë thot tjetri? Jo, ti puno me veten tënde. Sepse askujt në fund nuk do të interesoj se ti çfarë ke apo çfarë ke bër. Jo, askujt nuk do të interesoj. Ti duhet të punosh me veten tënde, ti dish qëllimet e tua që ke dhe të vazhdosh përpara. Nuk është ajo ka thënë ajo do bëhet ashtu, ka thënë kjo do bëhet. Jo, ajo nuk është. Ajo është vetëm një X për mua, është ashtu. Edhe për bullizmin që ishte poezia, poezia e bullizmit ka qenë se unë kam pasur bullizmin, por jo jam ende. Po. Jam e ndjeshme. Kush të ka bullizuar ty? Po, tash... Të djegim fare, ta shkrumor. Po tash, kur flasim për librin, çdo kushtonte, ah, prej librit nuk ke. Aha, përfitim. Në këtë aspekt. Në këtë aspekt. Pastaj, e po ato kanë qenë ignoranta, pra? E pastaj tematika e dashuris. Por jo, se nuk do me thënë tematika e dashuris vetëm për një mashkull. Tematika e dashuris ka... Dashuria ka shumë është e gjërë. Ti me marë të shkrysh për dashurin, nuk dish të fillosh e para. Jo, ta mbarosh. E, drejt. Pastaj ato paragjykimet, a kjo poete, nuk ka asgjë, e di. Pastaj, unë jam shumë e drejtë edhe nuk ditë gënjej. Jo, në fakt, diku, sigurisht. Por nuk di ta gënjej një person shumë të rritur, sidomos profesor. Edhe nuk jam e pa drejtë të tregojmë dhe i dikujt, mos të bë, thuja kështu, nuk e kam atë. Duhet ta them cak, drejt, ashtu si është, ashtu ta them. Sepse gënjej të rakem... Edhe kjo tregon pjekuri, Elisa, të vetohem. Po, sigurisht. Edhe pak këto më kanë lënë pak mbrapa shoqërisë, sepse nuk di... Nuk duhem, besom. Ri me profesoresha të përfitosh më shumë. Po, dje. Po, normal. Por edhe shoqëria është ajo pjesë e jetës. Patjetër. Po, ato që të kuptojnë, mirë se vinë. Ata që s'të kuptojnë, le ta vazhdojnë vetën. Vetën, sigurisht. Çfarë mendon, si është rinin sot? Ti është keq? Pak, po. Pak, po? Pak e shoke që... Është ignoranca në modë, janë gjërat të qia në modë, aroganca... Gjërat negative që nuk të lënë të zhvillosh, janë në modë për fatë të keqë. Kjo është pytje për të dyjat. Po, në fakt, pak është keqë. Tashtë në flasë, sepse dhe vetë jam e rejë dhe unë mund nga bëjë shumë, dërisa ta mbush atë kupën të bëjmë akoma me zhvilluar, akoma me pjekur, por do ta kuptoj me kalimin e kohës, do mësoj edhe nga profesoresha shumë, sepse e kam kratë të gjatë, dhe se? Nuk të lejnë ajo të rëqasësh. Jo, fatë këtësisht, sepse gjithë do ditë në shkollë. Fatë mirësisht. Fatë mirësisht, po, më tani. Edhe gjithë do ditë në shkollë e shikoj dhe gjithë do ditë me gjerat të reja. Por rinin e shofë pak këtë, sepse gjithë do herë kërë e hapë televizorin të japë, të ndëgjojnë do një lajmë, gjithë do ditë ndodhë një 13 vjeqare ka bërë atë, një 14 vjeqare ka vrarë dikë, edhi duket pak si më bëmë të keqë të rriturit. Edhe them, pse nuk meren me diçka që janë emocionuse,
meren me një punë. Nëse nuk dish shkollë, meru me një zanat, që jembu. Ajo është shumë e mirë. Meru me vetën. Meru me vetën, pra pse, pse ke pa tjetër të shkosh të prishesh edhe me familjen? Mendo se këto zhvillime teknologjike kam bërë? Apo, po? Shumë. Se se telefoni sot është pika e dobët e të rinjve, si që është edhe për mua. Por, është pika e dobët për ty? Telefoni? Po, është? Po, është. Po, ma tenton ta balansojsh. Po, normal, se unë tash e kam dëshirë edhe është. Unë, kure mendoj se do të arrij diku, e largoj. Them jo. Kjo është, të dish të largosh, të dish të japësh prioritete. Po, ama në të njëherë edhe s'mund të largoj, ato seriale turke. Mjet e kemi, mjet e kemi, pa tjetër. Sigurisht, por mendoj se është shumë kanë diku tek rinia sot. Me se shikoj edhe një fëmijë 3 vjeçar nuk din shqip, din anglisht flas. Ajo gjëra një gjë e mirë, kam sulmuar një mirë, një kështu një gjuhë, po ka shumë gjëra më negative që e lën fëmijën pak strapa në zhvillim. Unë e di, telefoni është depresion. Në aspektin emocional. Është depresion, është ankth, është lodhje. Nuk është në natyrë tonë, nuk është në natyrë. Na shkakton të lashe, nuk është në natyrë tonë. Kemi vetëm edhe një minutë për profesoreshën për një porosi të rinjve në aspektin se si i keni parë dhe si doni t'i shihni. Të rrit, fjala më e bukur s'ka. Jo edhe rastisht që në kohën e migjeni ti thot qeshu, rini qeshu, bota është e jotja. Mirë po, krijohat botën që ti e don, jo që ta japi. Se të të japin diçka, nëse ta jep diçka, ta kufizon liri. Më mirë, krijohet ti si e don. Shife botën në atë formën ashtu si e don dhe ashtu si e pranon. Jo se unë ta them kjo edhe strikt. Të formulohem. Formul. Ja. Rinia është baza e një shoqëri. Parini, gurbeti si plakë e ramë të shqiptarve, që e bartin brez pas brezi, sot rinin me të madhe e zhdukim. Mirë po, pse? Sepse mendojnë na imponohet për një botë më të mirë duke e lëmë botën që e kemi. E cila nëse dim ta kultivojmë? Nëse e cilës i japim ushqimin dhe formën më të mirë, na jemi dhe kemi konë se gjithmonë si shqiptar ne e prezentojmë botën kamos, në sport, në muzikë, në letërsi. Në shumë sfera, e vërtet. Bile edhe në fushën e pilotizmit e kemi edhe shqiptarët. Mirë po, të rinjë duhet më tepër të lexojnë dhe të shohin të ardhmen në vendin e tyre. Shumë bukur. Kjo është mesazhi i cilin nuk kemi ku të ikim, pavarësisht dum ose nuk dum. Është thënie për të cilën kapet tam. Të rin në ri në vendin tonë. Guri ku i ka rënë toka, koka. Shumë bukur mesazh, guri i rënë nuk ka. Peshon vetëm në vend të vet. E vërtet, e vërtet. Në vende të tjera ti je hiç. Uroj që Elisa të na ndrisë të ardhmen dhe të rinë si ty, jo vetëm në sferën e letërsisë, po si që thamë dhe me profesoreshën, jemi të shmuar në më shumë sfera, ne shqiptarët jemi kreativ, jemi artista, jemi një popull interesant, jemi të spikatur jemi. Pa tjetër duhet kultivuar vendin tonë, mesazh më i mirë mës kishte ku të shkonte. Profesoresh Fiknete Nesimi, faleminderit shumë që erdhët sot dhe Elisa Iliazi, autorja, faleminderit shumë që ndatë kohë. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe për juve që hapni dy herë tek ti sa herë që kaloni dhe që na rrisht për këta të rritë të prapet ka hyrja se të kesh shtetësh nuk ka më smirti edhe ju urojmë shumë sukses dhe gjithashtu faleminderit shumë faleminderit edhe ju që erdhët sot që të bëjmë një ditë të lumtur së bashku për të mëngjes të tejtës. Ka që nga sot 10-2 minuta sepse ne kur takohemi tre gra këtu nuk na mbaron më abeti. Të ndoj që të falimderit për sot e nesër do të takojmë në orën 8 në ditën e fundit të javë.